Në të parin reagim, pasi mbi 637.000 qytetarëve të punësuar në administratën shtetërore dhe sektorin privat, ju bë publike rruga kryeministri Edi Rama në listën e të dyshuarve si të përfshirë në skandalin e radhës me nxjerrjen e të dhënave personale, bëri edhe ish kryeministrin Sali Berisha. Nuk është e vështirë të shohësh se këtu ka një qëllim për të krijuar konfuzion dhe për të nxitur destabilitet. Firja ime prokurorin është që të hetoj edhe ata që nga foltoret e kuvëndëve të antikuvëndëve parlamerojnë zymtira të tjera. Në hetimin e organit të akuzës përveç Sali Berishës, Edi Rama i bëri thirrje prokurorisë të përfshijë të gjithë inspektorët në detyr ose jo. Duke kërkuar që të përgjigjen jo vetëm të gjithë inspektorët e tatimeve, të cilët kanë akses në sistemin e pagave për arsye të punës, apo të tjerë që mund t'jenë larguar në ndërkohë nga ky sistem. Në funksion të hetimit, kreu i qeverisë u vetë ofrua të japë arsye hetimin e tij, mbi dalje dhe qëllimin e përdorimit të tyre. Nëse prokuroria ka dëshira të gjë opinionin tim, unë jam gati t'ja them. Nuk e them publikisht se nuk dua të bëj politik. Unë kam shumë qartë se për çfarë mund ju duhen pagat atyre që kanë hedhur në treg databazën e patronazhistëve. Qytetarëve ju kërkojnë ndjesë dhe i sigurojnë se publikimi i listës së rrogave është bërë nga individ që punojnë çdo ditë me këto të dhëna. Nga analizat paraprake ngjan shumë më tepër si ndërhyrje nga infiltrimi i brendshëm, jo nga infiltrimi i jashtëm. Pa e specifikuar, Edi Rama paralajmëroi rrjedhje të tjera të dhënash. Duke pas parasysh edhe deklaratat bëra nga foltorët e kuvëndëve të antikuvëndëve, mund mos jetë e fundit. Një akuzë Edi Rama e kishte edhe për kundërshtarin e tij Ulzim Basha, që po e përdor këtë ngjarje për të shkaktuar përshtjellim të qytetarët. Për të nxjerr bravën nga Chelsea, apo për të futur Chelsea në bravë, apo si e bërë xheloz që ke mbetur jashtë bravës dhe Chelsea, edhe hedh gurin tënd që të mos merret njëri me bravën me Chelsea, është vetëm një mundësi për të treguar njerëzve se deri ku mund shkojnë bravaxhit. Platformën i Albania përjashtoi si institucion nga ku mund të ketë dalë lista e pagave dhe bëri me dije se sistemi i tatimeve që deri më tani është i vjetëruar, së shpejti do të pajiset me elementet e kërkuar të sigurisë.